Nuk besoj që jo kanë arsye. Jo, jo, jo analizën okay. e presëm, jo urime për shëndetjen. Fal. Po, unë e thash analizën. E jo, ku tha analizën jo. A veç urime 43, 43% a është vendi i parë. Po, është, e vërtet. A është? Edhe është rezultat shumë i mirë. Shumë i mirë. Me kusht që me pas një kryeministër përgjegjshëm me dhonë institucione, jo me çu zgjedhje prapë dhe Unë shpresoj që ka me bo këto. A shpresona? Po, patjetër. A s'pe dina? Unë nuk e di. Unë ju kom thonë vjet. Se po paragjykon. Që vjet, që ky njeri nuk i jep vendit institucione. Se po paragjykon. Prandaj ju vini këtu alo keni ftyrë me bo propagandë. Jo, nuk është me kjo propagandë. Zotri Matoshi, nuk është propagandë. Unë po them që shpresoj që mundësia që ju ka dhonë edhe është veni i parë ka me kriju qeverinë. Jam i bindur, unë paraprakisht edhe para se me ardhë zgjedhje kemi thonë që ka me pas një koalicion VV, LDK, AAK. Për mendimin tem, tash ta shohim. Mundësia është shumë e mirë. Fidan, të shohim si e lexon Fidani këtë rezultat, t'i qetësojmë pak gjakrat. Do të me thonë një gjë, ky rezultat nuk është as i shkurtit 2025, as i dhjetorit 2026, as i shtatorit 2010. Ky është rezultat i ri. I qershorit.